e glacena u shpall fitues edicionit të tretë të Big Brother Vipëllbenja, pas një nominimi kok-më-kok me kolegun e saj aktorin Jul Deda. Mirë për një pjesë e publiku nuk e priti mjaft mirë shpallin e Eglës si fitues të këtij edicioni, të cilët nuk nguruan të përmendin situatat e rënda, ku aktoria ka qenë në përfshirë disa herë në këtë reality show. Mendimi të publikut duke se i qëndron edhe vetë Romeo Vesha, i cili nuk arriti dot të triumfonte. Ai ka publikuar në Insta Story një televotim të bërë në rrjetet sociale, ku shihet qartë se në krasim me Eglën ai ka pjesën më të madhe të votave. Nga ana tjetër, Romeo nuk ishte i pranishëm as në festën e organizuar pas finales së Big Brother VIP. Për informacionet minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.